Me rastin e ditës ndërkombëtare të shëndetësisë, Shkolla e Mesme Profesionale Mjekësis Nikola Shtenjë në Detov, në mënyrë solemne e ka shënuar këtë ditë stafi akademik dhe nxënësit e drejtimeve të ndryshme të Shkollës së Mesme të Mjekësisë në qendër të Detovës kishin vendosur tenda me çraste dhe kanë kryer kontrole falas për qytetarët. Me këtë rast, drejtoresha e kësaj shkolle shpres Alika u shpres se qëllimi i këtij aktiviteti është që në bashkëpunim të profesorëve dhe nxënësve të festohet dita e shëndetësisë edhe nga ana e Shkollës së Mjekësisë. Përnder të ditës së shëndetësisë dhe patronatit të shkollës tonë si Shkolle Mesme Profesionale Mjekësore, ne kemi bërë këtu një organizim, një aktivitet në bashkëpunim me profesorët dhe nxënësit, të cilët morën pjesë në promovimin e shkollës tonë në të gjitha profilet dhe me punimet e tyre ju japin një shërbim qytetarëve. Arieta Aliu, mësimdhënëse në drejtimin laborant, theksoi se nxënësit që për një kohë të gjatë kanë mësuar në këtë drejtim, sot e dëshmuan aftësinë e tyre në praktik para qytetarëve. Ajo gjithashtu shfrytëzoi rastin që të bëjë një apel deri te të gjithë qytetarët që në vazhdimsi të kryejnë kontrole të mjeku. Do të kisha dashur që të bëjë një apel deri tek popullata, sepse analizat e gjakut janë të rëndësishme për dy gjëra. Domethënë, e para për të kemi nën kontroll metabolizmin e materieve të ndryshme dhe e dyta, ato na flasin pra për çdo çrregullim eventual i mundshëm, domethënë në organizmin ton. Prandaj rekomandohet që një herë në vit deri në moshën 50 vjeçare të bëhen analizat laboratorike të gjakut, domethënë edhe atëherë kur ne ndjehemi të shëndosh, dhe mbi moshën 50 vjeçare rekomandohet që dy herë në vit. Ndërsa nxënësit e shkollës së mesme Nikola Shtenjë folën për qëllimin e këtij aktiviteti, si dhe çfarë ata kanë ofruar sot për kalimtarët e rastit, të cilët gjatë ditës kanë qenë në numër të madh. Me rastin e ditës shëndetësore botërore, shkolla jonë, pra shkolla e mesme medicinale, në bashkëpunim me nxënësit dhe profesorët organizuam këtë aktivitet me qëllim që qytetarët të Detovës të ofrojmë disa shërbime mjekësore, si dhe të jemi në kontakt drejt për drejt me ta. Për hir të ditës ndërkombëtare të shëndetësisë, njëkohësisht edhe patronatit të shkollës, shkolla organizoi këtë aktivitet që në këtë mënyrë popullsia sadopak të jetë e vetëdijshme për gjendjen e tyre shëndetësore. Ne të drejtimit tekniko-laborator medicinal kemi pasur përditir që të bëjmë matjen e nivelit të sheqerit në gjak për ndryshe glikemin dhe jemi shumë të kënaqur nga interesimi i tyre.